kolegët më thonin që kur kanë pyetur Iliran Celibashin, ka thënë tani të pyes gjykatën dhe gjykata do më thotë, gjykata në fakt sot që flasim, kryetar Partisë Demokratike ka zoti Lulzim Bashën. Kështu që nëse Lulzim Bashë zoti thot një moment, po them me pak humor do t'i thot, po do t'i thuhet ose do të duhet të vjet përpara fakt të kryer që je kryetar partie o zotëri. Çfarë listash do të çosh në KQZ? Po vim shumë shpejt, se fillojnë afatet e ecin mbrapsht afatet e zgjedhjeve. Atë Lulzim Basha ndoshta mund të hap, mund të hap kartat dhe jam ende kryetar i partisë. Po mirë, ju e dini sot që për shembull në këtë Parti Demokratike, të drejtuar nga Sali Berisha, rrogat e administratës i firmos Gacmend Bardhi, sepse ai njihet nga Thesari si në punë si më i lartë autorizues, quhet është një term që i përfshin. Ja që është e rëndësishme dhe me që më thatë në fillim që nuk është, domethënë vendimi i gjykatës, është e rëndësishme jo, mbështetja, frymë. Jo, kuptove, do të thosë, mos më kuptove, domethënë ndoshta nuk u shpreha unë qartë se ti mbase më ke kuptuar, po unë doja të thoja që politikisht nuk të bën vendimi i gjykatës kryetar. Po, po. Mirë, po pra fakti që i ka ende Bardhi do thotë që vula etj, gjithçka e ligjërisë ka kontakt me partisë. Po sigurisht shteti ka një imagjino drejtorin e përgjithshëm të një institucioni largohet ditën që do të firmosi borderon, ndërin punojse derisa thejë drejtorit firmosi sepse ai njihet si ai ti njihet drejta firmës. Kështu shteti ecën me ligje dhe me firmë.